është laureati për çmimin për paqe. Ngjashëm se kurse çrëzi ka qenë vitin 2018. Peter Han ka qenë domethënë pro sistemit të regjimit të Miloševićit në kohët kur edhe janë kryer si commentant ai çmim që është ndarë Peter Han. Elle voudrait un commentaire en fait pour le prix Nobel de lauréat de cette année, en fait Peter Han, qui est une personne qui a soutenu en fait Milošević pendant la guerre, les guerres du Balkan. Donc ce serait un commentaire sur le prix de cette année en fait. Bon, je ne pense pas qu'on l'a pris. On lui a donné les prix pour ce que on lui a donné les prix pour ce qu'il a fait entre l'Éthiopie et l'Érythrée. Et je crois que le choix du comité, je ne suis pas membre de ce comité, donc c'est vraiment malvenu de pouvoir faire des commentaires par rapport à ça. Unë e sigurisht që nuk jam antar I komitetit edhe nuk do të pyetë mirësor të bëj koment unë për zgjedhjen që e ka bërë. Dhe ai gjithsesi çmimin është laureat e çmimit Nobel për punën që e ka bërë dhe punën është në mes Turqisë dhe Eritresë dhe sigurisht që nuk jam unë ai që mund të vlerësoj. Është e qartë, po tash ai është laureat I çmimit të ngjashëm sikurse juve edhe ndoshta në këtë kontekst. Étant donné que vous aussi vous avez été lauréat du prix Nobel de la paix, comme cette personne-là, donc quelle est l'opinion que vous avez, comment vous vous sentez? Vous avez fait beaucoup en fait pour les victimes de la violence sexuelle dans le monde entier. Oui, je crois que personnellement, je crois que vraiment, il ne faut pas qu'on fasse l'amalgame entre les choses. Pour moi, c'est très clair. S'il s'était compromis en saluant des criminels par le temps, je crois que le comité a apprécié. Et je crois que c'est une discussion dans laquelle je ne voudrais pas me lancer. Nuk do të isha përfshi faktikisht në këto diskutime, sigurisht që ai komiteti e ka përgjigjur për atë punën që e ka bërë dhe nuk duhet t'i përzim gjërat. Ju morë çmimin Nobel për paqe duke dhënë përpjekjet tuaja për të dhënë përkutërimin dhunës seksuale. Sa besoni se po bëhet mjaftueshëm në këtë drejtim në botë? Donc vous avez été lauréat du prix Nobel de la paix pour ce que vous avez fait en fait pour les victimes de la violence sexuelle. Que pensez-vous? Quelle est votre opinion? Est-ce que il est suffisamment fait, il y a suffisamment d'engagement dans le monde en fait pour soutenir ces victimes? Bon, je crois que j'ai travaillé pendant 20 ans. Et je dois vous dire qu'au début, c'était très très difficile puisque personne ne voulait parler de cette question. Unë e kam punuar një kohë shumë gjatë, domethënë për 20 vite dhe mund t'ju them se në fillim ka qenë shumë vështirë se askush nuk donte të fliste për këtë çështje. Et comme je l'ai dit dans ma présentation, depuis l'octroi de ces prix Nobel, on voit très bien que c'est une question qui est sur l'agenda de la communauté internationale. Dhe siç e thash edhe në prezantimin tim, do të thonë çish prej momentin që e ka marrë çmimin Nobel, po shihet tash se është një çështje që është në agjendën e komunitetit ndërkombëtar. Mais ça ne veut pas dire qu'ils ont déjà fait ce que les victimes souhaitent que la communauté internationale fait. Po kjo nuk do të thotë që është bëu e tëra që pritet nga viktimat e Donc, seksuale. je pense qu'il y a une opportunité qui s'ouvre. Il faut vraiment l'utiliser pour pousser le droit des victimes à être écoutées. Aujourd'hui, je crois que le plus grand problème que nous avons, c'est la question de justice. Do të thonë mendoj që është hap një oportunitet për një ndihmë, po edhe do të thonë duhet ta shfrytëzojmë këtë mundësi dhe mendoj se problemi më të madh që e kemi tani është problemi I drejtësisë. Or, la justice, elle n'est pas seulement répressive, mais la justice participe dans le processus de guérison des victimes. Drejtësia nuk duhet llogaritet vetëm si ndëshkuese, po është edhe si mjet për shërimin e këtyre viktimave. Et par exemple, en Kosovo, si on estime à peu près 20 000 victimes et que les victimes même parfois connaissent leurs bourreaux et que leurs bourreaux ne sont pas traduits en justice, je crois que ça donne un très mauvais signal pour les victimes.
Thuhet se në Kosovë janë përafërsisht 20.000 viktimave të grave të dhunuara dhe thuhet se ka edhe raste që i njohin ato kriminalët dhe sikur që nëse ato kriminalët nuk janë të denuara, sigurisht që është një mesazh shumë i keq që i jepet për ato viktima. Donc pour moi, il est très très important que nous puissions joindre nos forces puisque cette faiblesse de la justice, elle est domestique, mais elle est aussi internationale. Edhe është shumë e rëndësishme, kjo është edhe arsye pse është shumë e rëndësishme që të bashkohemi, pasi që kjo brigjesia e drejtësisë është sigurisht vendore, por është gjithsesi edhe ndërkombëtare në gjitha vendet e botës. Moi, je crois dans la base, la grassroots, que s'il y a un mouvement qui peut être créé au niveau de la base, peut pousser en fait les sommets d'agir dans le sens que demandent les victimes. C'est une question de leur dignité, restaurer leur dignité. Et ça, c'est très important. Çështja është me ja u kthy dinjitetin viktimave dhe besoj fuqishëm që gjithçka është e baza. Nëse në bazë mund të japim fuqishëm punën tonë, sigurisht që mandej edhe i gjithë aparatura, domethënë mund të lëviz më shpejt e më sigurt. Quel est le message Quel est votre message en fait pour toutes les victimes, femmes ou hommes? Je crois que le grand message que je voulais donner à toutes les victimes, c'est de briser le silence. Ta theni heshtjen. Është mesazhi kryesor. Le silence est un outil parfait pour protéger les bourreaux. Heshtja është mjeti perfekt faktikisht i përkryer për mi mbrojt kriminalët. Je pense que briser le silence, ça permet de commencer à transférer la honte de la victime vers le bourreau. Duke thyer heshtjen me një farë mënyrë, po e përçojmë turpin, domethënë prej xhelatit, domethënë prej viktimës tek xhelati. Et les victimes ne briseront pas le silence s'ils n'ont pas le soutien de la communauté. Edhe viktimat nuk do ta thënë heshtjen nëse nuk e kanë mbështetjen e komunitetit. Et donc la communauté doit comprendre que pour construire un avenir meilleur pour les générations à venir, la communauté doit soutenir les victimes pour briser le silence. Et briser le silence permet la justice et la justice permet la non-répétition. Më thonë gjithsesi që komuniteti nëse dëshirojnë një ardhmë më të mirë për viktimët, duhet me ju ndihmu që ato me thy heshtjen. E duke thyer heshtjen, ato po ndihmojnë faktikisht që të bëhet drejtësia për ta. Përmes drejtësisë sigurohemi që nuk do të përsëriten këto raste. Faleminderit.